Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Falemderime të takojnë Allahu azza wa jall. Salavatet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Porosia e radhës së dërguarit Allahut është porosia madhështore që në veten e saj ngurthen mësime të mëdha. Dhe këtë porosi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e zgjodhi që t'ia jap në djaloshit të ri, e cili kishte shpresa i dërguarit Allahut se do ta bartë një mesazh të madh me dije të madhe pas vdekjes së tij sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte djali i xhaxhit të tij, pra Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Dhe Ibn Abbas radhiyallahu anhu këtë porosi vërtet dhe thot, një dit isha paraba të dërguarit të Allahu sallallahu aleyhi wasallam, i dërguarit Allahut më mori afër dhe më tha, ja gulem, o t'jelosh, inni u allimu ke kalimatin, o t'imsoj disa fjall, e mori me fjall buta, o gul, ja gulem, o t'jelosh, u allimu ke kalimatin, o t'imsoj disa fjall, ihfadhillaha, jahfadhke, ruje Allahun, Allahu të të ruaj pastaj ty, ihfadhillaha, të gjithu të gjahet, ruaj Allahun që ta kesh pranë në çdo herë Zotit të Gjellë u Ala. Idha se elte, fes elillah, kur të lypësh diçka, lypi Allahut. O idha se te ente, fes te im billah, kur të kërkosh ndim, kërkoj nga Allahu Azza wa Jalla. Wa alam anna al umma law ijtama'at, gjithashtu dijese, po që të gjithë njerëzit do të mblidheshin, law ijtama'u aw law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Nëse do të mblidheshin të gjithë njerëzit për të bërë mirë, nuk do të mundeshin të të bëjnë mirë pos asaj që ka caktuar Allahu Azza wa Jalla. Walau ijtama'u, edhe nëse njerëzit anasjelltas do të mblidheshin, ala e një dhurruke bi shejin, lem një dhurruke illa bi shejin, kadhe kete behullahu alejk, nuk do të mund të të bënin dëm, edhe nëse mblidhen të gjithë njerëzit, përvesh asaj që të ka caktuar Allahu Azza wa Jalla. Rufjati l'aqlam, wa gjeffeti s-suhufu, tash më lapsat janë ngritur, dhe fletët janë tharë. Pra kjo hadith, kjo porosie madhe është madhështore, që pejgamberi Allahut ja zgjodhi këtij djaloshi të ri, për të cilin bëri dua pejgamberi alayhi salatu wassalam, që Allahu t'ia mësoj komentimin e Kur'anit, t'ia mësoj fenë të Xhellahu ala. Me undal me komentu këtë hadith, sigurisht duhet dhe ka nevojë ligjërata, seri ligjëratash, por me qenë se jemi të cikli gjilatë dhe bella për nga Amerike, vetëm disa dobi nga hadithi, e pasaj këtë në mundësoj Allahu Azza wa Jalla me komentuar dhe taj këtë hadith, do të komentuar me lejnë Zotit Xhellahu ala. Dobija barë nga kjo hadith më dështu, lejohet hypja mbi kafsh dhe ecja me të, nëse kafsha përbalon një që të thilë, qoftë ajo mush, kali, lopë dhe kështë të maron. E dyta, madhështia e zemërgjësisë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dobija e tretë, këtu pejgamberi Allahu t'i mësoi disa fjali madhore që më pas t'i fusaj në praktikë. Për të syja buni me dhja dhe thaja, gulem, inni uallimu ke kelimatin, do t'i mësoi disa fjali, me të rejkë vëmenjën e dëgjimit, edhe ma jabu me dhja që këtu fjali e mbëdhaja, dhe të mojnë dobi jetën tonde. Dobi e katërt, obligushmëria rujqës dhe respektimit të obligime që i kemi dhe Allahot Azza wa Jalla. Dobi e pesën dhe kjo hadith, shpëblimi vjen gjithmonë si pas lojit të veprës. Dobi e gjasht, këthimi dhe shpresa janë të kallohu dhe beshtekja të kallohu. Një gjithë tjilë është obligim parsor për shdo besimtar, andaj duhet të di dhe të fusë muslimani këmë praktikë. Dobi e shtatë, të gjithë krijesat janë të varfërua dhe të nevojshme për Allahun Azza wa Jalla. Allahu ka thënë, ja ju an-nasu antumul fuqara'u ila Allah, Allahu al-ghaniyyul hamid. O ju njerëz, ju jeni të varfër përshi Allahu, keni nevojë non stop për Zotin Xhellahu ala. Allahu është i pasur, s'ka nevojë për ju, është i falëndëruar Xhellahu ala. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu, kush mbështetet Allahut për çdo gjë, Allahu i mjafton atij. Andaj duhet që këthimi dhe shpresa jonë të jenë vetëm tek
Allahu Azogjel dhe tek ai të mbështetemi. E teta, dobi besimin e kaderin dhe kadana, kaderin dhe kadana Allahut, edhe katër shkallët e tyre, prej tyre njëri shkrimin. Se nuk ka mundësi me të ndodhë që shka ndëruar i vla, ndëruar a botër, pas asaj që ka shkru Allahu, e ka caktu Zotë Gjellewale. Nuk ka mundësi me të ndodhë kur gjohë pa dëshirën, pa lejnë Allahu dhe pa dinë Allahu dhe Azogjel. Kjo qështë e është e kryme. Inna Allah në këtëve me ka dhirë l'khala iqa. Allah i ka shënuar, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, caktimet dhe ndodhit e të gjitha krijesave 50,000 vjet para se me kriju këtu. Kër e kryoj lapsi dhe i tha, o këtu, shkruj. Lapsi tha, ja Rab, ma dhe o këtu, o Zot, qëfar të shkruj? O këtu, me ka dhirë l'khala iqa ila jomil qiyame, shkruj caktimet e robëve të mi. E çdo krijese, deri ditën e gjykimit. Dobija e nënt, pa dëshirën e Allahut nuk ndodh asgjë. As ndihma, as dëm i dhëruar i Allahut. Për të arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu e mësoi me i thonë muslimanëve në përgjithësi, edhe njerëzve, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wama massani as-su' in ana illa nadhiru wa bashiru li qaumi yu'minun. Thuajti o Muhammed, muslimanëve umetit ton, unë nuk posedoj asgjë tek vetja ime, as dobi as dëm, po ta dija të fshehtëm, lastakthartu min al-khayr, do ta shpeshtoj atë mirën tek vetja ime dhe nuk do të më kaplonte asnjë gjë e keqe. Mirë po in ana illa nadhir, unë jam vetëm njeri lajmëtar, tërheqës i vrejqës, u obeshir, edhe prekëzues për njerëzit, për ata që e besojnë Allahun azza wa jalla. Këtë mundësi Allahu s'e ka dhënë as pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj, pa dëshirën Allahut nuk ndodh as gjë e nderuar i vllah, as ndihmë, as ndëm, as dobi, as dëm. Dhe ta, nuk lejohet të kërkosh gjëra nga dikush tjetër që nuk ka mundësi t'i kryejë ato as kush posa Allahut azza wa jalla. Gjëja që janë të paqetërsueshme, me të plëcu doan lutjen, vetëm Allahu duhet i drejtohemi, e jo dhurrezave edhe të vdekurve tanë, edhe vlijave të vdekur si pas disave. Ai që të plëcon doan është vetëm Allahu, e jo i vdekuri, nga se ai nuk dëgjon, ai e ka dertin e vetë, se ka dertin tonë. Me sa mend njeri ju, shkon të dhurrezat, i lutët të vdekurve, me sa vend i thot, vetës muslimane dhe bëjnë gjithë të tjilë. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Kut pyesin rob thuaj inni qarib. Un jam afër. S'ka nevojë ndërmjetësues as pejgamberi alayhiselam. Ma na'budu illa li yuqarribuna ila Allah. Kështu kanë pas synim i dhujtarët. Kur i ka thonë pejgamberi alayhiselam, lutën e morë Allahun, falun ne atij, lutën atij drejt për drejt. Ma na'budun, na nuk po i adhuroj këto Muhammed, illa li uqarribuna ila Allah. Vetëm që të na afrojnë te Allahu si lloj ndërmjetësimi, astaghfirullah. Andaj Allahu s'kalon kurrë ndërmjetësim. I vetmi është ti që e ngrit zonin, ti që e lëviz buzën. Edhe Allahu e din çfarë dërt e ki, edhe nëse nuk lëviz buzën, ndëruar i Allah. Allahu e din çfarë brengos. Ja le mu khajnët e ajuni u me tukhti sudur. Allahu e din qka fshehin gjokësat tuaj edhe qka fshehin qërpikët tuaj. Inne hu alimu qadir. Allahu është gjithë dishëm dhe i plëtë fëshishëm për shdo që andaj. Nuk lejohet me kërku gjera që ato i takoni vetëm Allahu me në dhonë neve, e jo dikush qërë prej krijesëve, gjellë prej krijesëve. Do bia një mdhet, obligushmaria të qenur t'i knashur me kadan dhe kader në Allahu. Irdi bime në kasab Allahu lek, se të ish se iden, ose se të kune gënë nës, pajtohu me caktimin Allahu dhe tjetë njëri më i pasur, njëri më i lumtur. E dy mdheta, kujdesi i veçan për edukimin e fëmijëve. Edhe nëse nuk e ke vlad, e ke kujshi, e ke djallë vlavit, migjës, kujshis, mos u bëko prac. Nëse e shetë që ka talent, edhe e ke një dije, jepja, sa jo sa dhe ka për t'ju lëmosh. Ndo shta i bëti hajrit,
jam son njerëzve hajrin, ty se vapët shkojnë për çdo të mirë që aje bon. Andaj mos u bon gjeloz, mos u bon kopras nëse vlad jo të smujtët, jepja tjerëve dijen, mos e mshet dijen. E të rëmbleta do bi, për zgjedhje e këshillëve të shkurta, për shkak se fëmijët nuk e kanë letë me mësu dhe me mbajtë mendë. Është i vogël, andaj zgjedhje një këshillë të mirë do bishme, që të diboj hajrë dhe do bia të i thmije, qoftë të vladjot apo dikuj tjetër. Kullukum rajnë, kullukum mes ullun arrajjeti. Se që njëri është përgjes për barin që e ka. Andaj edhe babaj është përgjes për e vladet e vetë. Ja ju ledhina më nuk kuam, mëse kumë ahlikum nera. O ju që keni besuar Allah u rrune vete dhe familje në vladet tuaj. Do bia 14. Mësimi të mdhenjme dhe i të velgjive. Atësa u akop atyre prame sa si caktume. Dobija pas majet Allahu na nxit pejgamberin e Zotit na nxit për me shfrytzu kohën maksimum ashtu siç veproi pejgamberi e Zotit në këtë rast edhe shumë raste të tjera. Edhe pse tu ec rrugës muhabeti lir, me por ka shfrytzu me këshillu për hajrat e mirësi. Dobija 17, kujdesi i veçantë për mësimin e besimit, akides. Me jam bjellë në zemrën, tru muslimanit akidën besimin. Se Allahu është Zoti i njëjtë vetëm. Se vetëm ai i meriton të adhurohet dhe askush tjetër me të drejtë. Se ai jep leje, ai nuk jep leje. Pa dijen, dëshirën, vullnetin, lejen, caktimet i nuk ndodhë gjë. Këtë bëri pejgamberi sa më Ibn Abbasin, edhe me shumë shokë të tjerë sahabi që ishin moshën rinore. Prej në fëmijëri, jam bjellë të imanin, jam gullim të besimi dhe akidën zemën në ti. Mësuj sa e është mirë së mërvesh. Jo. I bjaj men dykur, qëfar e këshillu nëse jo në atë moment. Do bia e radhës, ndihma dhe mbështetja duhet të jetë vetëm në Allahun. E kush i bën, kush e bën në dikë tjetër pas Allahut, i tili ka bërë shirkë. Me thonë, o Zot, rrumë prej të këshijeve, jo me shku të këvarri, me thonë, o filanë, o e vlija i këti varrit, më rruj për shirkë filanë dhe stafë fërë Allah. Do bia në mdhet, Ibn Abbasi ishte moshë të rejë. Pra vërësisht tonë lemoje, kur i adha këtë amanet, këtë këshilë të madhe, pejgamberi, se zërët ishte 90 vjeqë. Dobija e 20, jam pësoj këtë këshilë amadhore në mënyrë që Allah u t'i dhuroj mirësi ati në të armën, nësa a i punon si pas tyre. Neve në mbetet me përcelë këshilën, pasa ja punë në jopë, nërgjegja mbetet të kajë. Dobija 21, rruja Allahun, fjala është batoj urdhët të Allahut dhe mos i vepron dalesë të tij. Allahu të ruan ty, pra të ruan imanin ton, familjen ton dhe trupin ton, fen ton dhe për shkak se ti i ruan kufit e Zotit, i zbaton urdhrat e tij, edhe largohesh prej ndalesave të Allahut azza wa jall. Kush i ruan kufit e Allahut, Allahu do të jetë në ndihmë të tij. Do bie rrovës, çdo kush që ka nevojë diçka, le ti drejtohet vetëm Allahut nga se është dhe gjërë është në duar dhe Allah të asojër. Aja është, aja dhuron shumë. Do bia për e fundit, kush dëshiron dim, le të kërkoj vetëm Allah qëfë qëshët e dunjazë dhe qëshët e ahiretet. Do bia fundit për shumë dobive, nuk ka mundësi i ndëruar i vla, ndëruar e motër. As kush të bëj mirë ose keq, qëfë edhe i tërë njërzimi pasaktimi e në Zotit në Gjellewala. Andaj, nëse të ka bërë dikush keq, nëse dikush të ka bërë padresit, ka bërë zullum, të dish që ka ndonë me saktime dhe lejnë Allahut. Aje din ma mirë ku është kurësia, leja këtë punë Zotit. Thujo Zot, filanis më mle rahat filanje për më bërë zullum, qëroj hesapët me to, leja me anatë Allahut, mos u lovë, vazhdo puna mos u dërzohë, adhuroj Allahun, se vëllohi do t'jesh i lumë të në këtë dunja. Funja fundit, dunjaja është e përkoshme. Nuk ka vlerë të Zotit. Aja që në intereson neve është bota tjetër. O Zotit jonë, në mëso që të dalim nga kjo bota faqebarë, në mëso që të adhrojmë ashtu si që meriton të i Zotit, o Zotit Zellewala. Me neve ishte porusia madhështore që pejgamberi a.s. i adha Ibn Abbasit, ja gulem, o tjelosh, inni u alimu ke kelimet, pa ti mësoj disa fjallë, të mëdhaja, e hfadhillah, e hfadhk, Rruja Allahun, Allahu të ruan ty. Ihfadhillah të gjithë hundu gjahek. Rruja Allahun, që ta kesh pranë Allahun të ruan. U i dhanë se alë të fësë alillah.
kur ke nevoj me lyp diçka, lyp i Zotit, po edhe sa anta festajn billah, kur kërkon ndim, kur ka ka Allahu, prej Allahu, o alam en el umme lau ishtemaat ala jenfeuke bishenjin, lem jenfeuke illa bishenjin, kadhe ketëb Allahu lek. Nëse kejt njerëzit, mblidhen e gjin njerëz, me të bo diçka dobi, nuk ku mujtën me të bo dobi, pasën asaj që ka saktu Allahu, o lau ishtemaat, nëse të bojnë gjithashtu ala jenë dhuru ke bishenjin, lem jë dhuru ke i bishenjin, ketëb Allahu alek. Edhe nëse të bojnë me të bo keq, kanë mundësi me të bokesh pas asaj që e ka shëku dhoti, rufja të reklamu, rufja të sëhof, është dhe që ka marë fund, është e caktume, e shkrume, tash më janë tha, lapsët janë gritur, leth dhe fletët janë tharë, nuk ka mundësi me bo pra ndryshim ta asaj që e ka shku, edhe ka shëku Allah u rrasë që. Allah në mundësot me edu kufni tanë, me i shimu të rritë tanë, që ashtu që shka pas, dëshirë me i shimu të jamesa, pra sahabët, e rinjë një përgjësi. Zotët e Mësmiri, juftoj që talizoni mirë këtë hadith për thimin e ti edhe të mbeditoni dhe këtyre përësire jetë sotë dhe të mdojë. A e gjithë në të mdojë, alhamdulillah.